Realizohet për të parë në qytetin e Pogradecit, kampionati shahut në shkollën 9-vjeçare Muamer Resat Miraroli. Në këtë kampionat, pjesëmarrës ishin nxënësit e shkollave 9-vjeçare të qytetit. Në fillim të këtij kampionati huat sorteu i cili përcaktoi se cilat shkolla do të ishin pjesëmarrëse, ndërkohë nxënësit u njohën edhe me rregullat e lojës. Klevis Cane, drejtori i klubit Shumë Sportosh, Aulona Molla, specialiste sporteve, dhe Ilir Prifti, trajneri shahut, u shprehën se ky kampionat është i rëndësishëm për krijimin e një ekipi shahut pogradecar që do të përfaqësojë qytetin në kampionatet kombëtare. Sot ne organizojmë kampionatin e shahut. Qëllimi i kampionatit është për të zbuluar talentet e reja dhe për të krijuar sportin e shahut që të përfaqësoj Pogradecin në kampionatet kombëtare. Ky lloj sporti është individual, që thotë nxënësi më i mirë, sportisti më i mirë fiton çmimin. Ky është një kampionat që zhvillohet mbas një kohe shumë të gjatë, se vim nga një pandemi e thellë dhe kushtet ishin shumë të rrepta. Vlen për t'u falendëruar zyra arsimore, drejtoritë e shkollave pjesëmarrëse, klubi Shumë Sportosh për bashkëpunim, bashkia që i lejoi këto. Dhe shpresojmë që kjo pandemi të largohet dhe ne të shkojmë drejt aktiviteteve edhe më të shumta, se ky është një ndër të parët në këto kohë të vështira. Sporti i shahut është një sport që luhet në çdo lloj moshe. Qëllimi i këtij kampionati është të zgjedhim elementin më të mirë, të cilët shpresoj shumë edhe me lejen e prindërve që të jenë bërthama e ekipit të Pogradecit. Sepse në qoftë se ata do të marrin pjesë në ekip, do të mësojnë edhe atë që quhet shkolla e shahut ose teoria e shahut, ka shumë rëndësi për faktin sepse ata do të bëhen tamam profesionistë. Me shpresë, me mbështetjen e klubit, të cilin e falenderoj shumë, me mbështetjen e bashkisë, të bëjmë edhe federimin për katës dhe ky ekip të përfaqësoj në kampionatet ekipore kombëtare qytetin e Pogradecit, siç është përfaqësuar dikur. Tradita e Pogradecit në lojën e shahut është shumë e hershme dhe ka pasur elemente të cilët pavarësisht moshës së vogël kanë fituar tituj të lartë. Ekipi fitues do të përfaqësojë qytetin e Pogradecit ashtu si dikur.